Po shkoj bëllet se e kom një koncert, ja ka njës mjegu la peshemeroj, po tu nga po jezvon, që kështë far mjegu, dhe shihë një herë. E dhe mu ma dhe e ke posh, mu. Po mërë të marë që shihë. Me knu lajve, vëllohit kënej, vëllohit kënej, une lajve, mikrofonin, duhe levon. Qa jetu o thonën? Taftu, fi, vërë, hajt, vërë, let, qëre, të kisha marë, pasha, zëvëtin, po tu nga nuk di kong, let, se... Nuk kong di, jo kong di. Qa jetu thonën? Vëllohi, të li fore, vëllohi, kong, ndash i bëj gjubët, ndash të të vorqë, ndash kësovorqë, ndash garonë që ndash të në kong të i dihune. Qa jetu thonën? Vëllohi, di leci, po se këm supermen, vetë, që qështë... Pa i di... Qa shtu, a? Mi pëshjeni, si të kongu sa futin më latë parë. Qa jetu thonë? Sikur të këtë e zëndë parë. Qa jetu thonë? Qa jetu thonë? Qa? A pëtani e më takë në? Konga? A pëtani e tjugë? A i din bërë një 3-4? 500 për pjetë. Qa jetu thonë? A pëtani e tjugë? Po ti pas ke vëmë knatë, hajde bërë jetë. Nes një më ka pak, një më. Ani, ani. Që këta tjugë që shtë në qërë, qërë? Pa, lej se po rejnë letë, lej ma se Mitrovica u do, ma... A ti që më rejnë, ha? Që më rejnë... Qëka jetë o thonë? Ku? 500 vjetë! Vesh dhimë shumë kënoje, vlotë kom, gutu se po jesim buonë, falë që po të gutit. Që më rejnë, gjo, dili të sona, të sona... Ha? Dhe s'kom haru, ku duhet me do rejnë, a të sona, a në grashtë kom haru për një kërë. Kush? Rejnë. Qa? Ku me do lanë sona në grashtë. Leca, diska, do të delaj në hamon pyrës, do të delaj amicilësat vloja. Se përre? Ja, pashkova, lecëm, ke do në vojë, lecëm, farë! Në pashkoj në vojën, se ma frishën të bajnë vekon! E ty me ndonë që të bajnë! Tumë, falem derit shumë! E këm ditë që ma vasë. Për drejtë, si e të lëmë. Gjelazë!